Si të fitosh 50.000 euro brenda një viti, mblodhi 10 njerëz në ambiente të mbyllura që festonin dhe kërcenin pa mbajtur maska, e pëson keqër Mal Mamaqi, zëvendës ministrja e shëndetësisë, tregon vendimin. Pak ditë më parë, moderatori i njohur Ermal Mamaqi mblodhi shumë pjesëmarrës në aktivitetin që zhvilloi në lidhje me trajnimin me moton Mendo ndrysho fito, që sipas Mamaqit ka si qëllim si mund të bëhemi të suksesshëm dhe të pasur njëkohësisht. Gjatë mbledhjes së komitetit ekspertëve, zëvendës ministrja e shëndetësisë Mira Rakacolli ka zbuluar se aktori dhe moderatori Ermal Mamaqi është gjobitur nga policia pas aktivitetit që zhvilloi. Në eventin organizuar nga Mamaqi, shihej pjesëmarrja e qindra qytetarëve të cilët mësonin, festonin dhe kërcenin pa mbajtur maska mbrojtëse. Në aktivitet u fol si të fitoheshin 50.000 euro brenda një viti.